25 punonjës të administratës publike përgatësish të hipotekave dhe aluiznit janë dërguar muajt e fundit për ndjekje penale të akuzuar për veprën penale të korrupsionit. Kjo është deklaruar nga Ministrja e Drejtësisë Etilda Gjonaj gjatë takimeve të zhvilluara në njësitë administrative Orikum dhe në qendër në qarkun e Vlorës në kuadër të turit llogaridhënës. Që nga 16 prilli deri në 30 maj, i bie një muaj e gjysmë, janë çuar për ndjekje penale 25 zyrtar të zyrave të hipotekës dhe të aluiznit. Që do thotë, vetëm për një muaj i gjysëm janë marrë masa represive duke përfshirë që nga regjistrusit dhe deri te punojësit më thjesht. Në rolin e koordinatorës kombëtare antikorrupsion, Gjona është ndalur në veçantinë në përbërjen dhe funksionimin e task forces antikorrupsion. Një ndër mekanizmat që është ngritur për të kapur dhe për të luftuar rastet e korrupsionit, është pikërisht ngritja e kësaj task force. Task force-a e cila drejtohet nga unë, ka në përbërje të saj drejtorinë antikorrupsionit pranë kryeministrisë, agjencinë e prokurimit publike dhe një sër drejtorish apo agjencish të tjera të pavarura, të cilat të gjitha së bashku në këtë mënyrën ndërinstitucionale do të bëjnë të mundur që në të gjitha zyrat e shtetit ku ofrohet shërbim të kapin rastet abuzive të kryera nga punonjësit e administratës publike. Ministra e Drejtësisë ju ka kërkuar banorëve që jo vetëm të mos pranojnë të japin rishfet, por të denoncojnë çdo rast kur punonjësit e administratës u kërkojnë shpërblim për shërbimet publike që ua garanton shteti pa pagesë.